I shtruproja e Sali Berishës, Izet Haxhia ka dhënë një version të ri rreth motiveve të vrasjes së deputetit Azem Hajdari. Haxhia deklaron se shkak për këtë vrasje është bërë një skenar për sulm ndaj ambasadës amerikane dhe një kasetë përgjimi që Fatmir Haklaj dispononte. Sipas Haxhis, Fatmir Haklaj nuk shkoi për të vrarë Azem Hajdarin, por për të biseduar rreth përgjimit dhe sulmit ndaj ambasadës amerikane, ku sipas Haxhis ishte përfshirë edhe shiku dhe kreu i këtij institucioni, Fatos Klosi. I shtruproja e Berishës shkrua në një postim në Facebook se libri i The Villers zbulon të vërtetën se përse e vrau Fatmir Haklaj Azem Hajdarin. Vrasja Azem Hajdarit sipas drejtësisë shqiptare që ka dhënë vendimin në të gjitha shkallët për të është pa motiv. Sipas Izet Haxhis, nëse Fatmir Haklaj do të akuzonte Azemin si të përfshirë në vrasjen e vëllait të tij Shkëlqimit, atëherë nuk do t'i dilte në takim përpara selisë së Partisë Demokratike, por më tepër që e dinte që nuk mund t'i dilej para Fatmir të armatosur me armë. Nëse vërtet ky do ishte motive. Fatmiri shkoi të takonte Azemin për një çështje që e dini të dy. Fatmiri kishte shumë burime informimi. Ati i kishin dhënë një kasetë një bisede në Paris mes Fatos Klosit dhe The Villers, shkrimtarit francez që do të shkruante librin Shqipëria Misioni Pamundur, i porositur dhe i paguar nga Klosi. Në këtë kasetë Klosi jepte udhëzime The Villers për skenarin e librit, ku duhet të tregonte se si do të bëjë një atentat në ambasadën amerikane, ku organizator do të ishte një terrorist arab dhe Fatmir Haklaj si bashkëpunëtor i tij. Në variantin e parë të librit që u ndryshua për shkak të vrasjes së Hajdarit, këtë kërkonte ta vriste Fatmir Haklaj, sepse kishte mësuar për planin e atentatit. Domethënë e kishin parashikuar edhe vrasjen e Hajdarit në skenar, si të gjithë të tjerëve, Fatmirit, muaj e të tjerë. Fatmiri tronditur shumë shkoi të takonte Azemin dhe t'i thoshte që do të shkonin bashkë në ambasadën amerikane për të dorëzuar kasetën dhe denoncuar skenarin e Klosit me atentat ndaj ambasadës. Azemi hezitonte sepse ai kishte lidhje me Klosin, i cili kishte garantuar se atentati do t'i ngarkohej Sali Berishës. Dhe për këtë do të përdore si një kamikazi sajuar Izet Haxhia si shtrajtohet në librin e The Villers. Fatmiri do të eliminoje nga shiku që të humnin gjurmët e atentatit. Sali Berisha do të dërgoje në Guantanamo që do të inaugurojë si burg e kështu Azemi do të mbete lider i PD-s. Si pas rëfimit të Izet Haxhis, ishte pikërisht ky objektivi i debatit mes Fatmir Haklajt dhe Azem Hajdarit për paraselisë së Partisë Demokratike që solje dhe vrasje në Azemit. Si pas ti, refuzimi që Azemi i bori Fatmirit dhe dyshimet se po bashkëpunonte me Klosin çuan edhe në vrasjen e deputetit të Partisë Demokratike. Duke u referuar librit të The Villers, Haxhia flet edhe për bashkëpunimin e Fatmir Haklajt me terroristin Al-Qaidas të quajtur Hasan Muhammed Ali Jafari, ish shefi i shërbimeve sekrete sudanize, njëri i rrjetit terrorist të Bin Laden, për të cilin në libër thuhet se ngriti rrjetin e Bin Ladenit në Shqipëri. Sipas Haxhis, The Villers i referohet egjiptianit Salah El Sayed, terroristi të ekzekutuar nga Renea në tetor të vitit 1998.